Kryeministri Edi Rama vion të jetë kritik me qeverinë e Kosovës për qasjen e krizës së re të marrëdhënieve me Serbinë. Këtë të premte, ai paralajmëroi se Kosova mund të humbas mundësinë e ardhë për një marrëveshje me Serbinë. Nga Kryeministria në Tiranë në një konferencë të përbashkët me Kryeministrin e Hungarisë Viktor Orban, Rama tha se Kosova ka një dokument marrëveshje të mbështetur nga Bashkësia Euroatlantike. Dhe kjo sipasi është një mundësi e ardhë. Madje Rama paralajmëroi se kjo marrëveshje nuk është e thënë që të jetë aty përgjithmonë. Marrëveshja në fjalë kundërshtohet nga qeveria e Kosovës pasi Beogradi zyrtar kërkon formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Qeveria në Prishtinë ka refuzuar kërkesën me arsyetimin se mund të rrezikojë funksionalitetin e shtetit. Kurti është shprehur se duhet të zbatohet parimi i reciprocitetit. Nëse pala serbe kërkon në asociacionin në Kosovë, duhet të pranoj një të tillë në Serbi, është shprehur ai. Serbia nga ana tjetër qëndron e palëkundur në kërkesën e saj. Në këto kushte, zgjidhjen e ngërçit, kryeministri Edi Rama e sheh duke i lëshuar pesë serbisë. Madje disa ditë më parë ai anulloi në mënyrë të njëanshme dhe të paprecedent një mbledhje të përbashkët të qeverive të Shqipërisë dhe Kosovës.